Prokurorët në Bosnë i Hercegovinë thonë se e kanë akuzuar një kryetar serb të një qyteti dhe tre ish oficer të policisë për krimet e luftës të zyrtare gjatë luftës në periudhën 1992-95 pas shkatërimit të Jugosllavisë së dikurshme. Prokurorët thanë dje se këta katër persona ishin akuzuar për shkak të vrasjes dhe zhdukjes së 22 muslimanëve të Bosnjës në territorin e qytetit Vlasenica në pjesën lindore të Bosnjës në periudhën 1992-1993. Kryetari i qytetit Miroslav Kraljević dhe tre të dyshuar të tjerë, po ashtu janë të akuzuar për burgosje të paligjshme, torturë dhe keqpërdorim të 10 njerëzve në disa burgje, thuhet në kumtesën e prokurorisë.